1.100 qytetarë nga 100 lokalitete janë pyetur për gjendjen sociale në vend, projekt ky realizuar nga Iniciativa Kosovare për Stabilitet dhe i financuar nga Bashkimi Evropian me synim rritjen e cilësisë së dialogut me qytetarët në aspektin social. Në pyetjen se cilat kategori shoqërore marrin ndihmë financiare nga shteti, përgjigja e parë për shumicën e respondentëve kanë qenë njëra prej kategorive të dalë nga lufta. Duke ranguar kështu pensionet dhe skemën asistencës sociale ndër të fundit, pensionet dhe asistencës sociale përbëjnë pjesën më të madhe të buxhetit të Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale. Ministri i Punës dhe i Mirëqenies Sociale Albana Brashi nuk e mohoi se asistenca sociale ka pasur efekte negative ndër qytetarët. Ulëmtimet tregojnë se punësueshmëria e grave femrave është shumë e ulët kësaj. Edhe kjo duhet ndryshoj. Ai bën asistenca sociale njerëz më dembel, tash me bindje të plot, un mund të them që po. Ne kemi kërkuar 93 punëtorë të punojnë në ndërtimin e qelës. Mbi 600 personat për 92-3 vendet punës, vetëm 15 janë lajmëruar. Kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës, Haxhi Arifi, e quajti problem zbatimin e ligjeve, përfshirë ligjin e punës dhe marrëveshjen kolektive. Me një numër që u tha këtu 50 nuk janë, janë diku 44-45 dhe më pak, nuk mund të kontrollohen 98.000 biznese të regjistruara në Kosovë. Tryezën e diskutimit me temën reforma e ligjit të punës në Kosovë të reja të fundit rreth dialogut social e organizoi qendra informative dhe kulturore e Bashkimit Evropian. Si perceptohen të papunët?